Qumër me rëmë gëk. Për shëndej tje. Nuk të arrova. A? Nuk të arrova. A, ke prank, ka merëm shë. As prank. Po? Po do është ta mi bo ma madhështuar për aqitjen tonë që mu folë ma shumë. O, harroj, sa harroj. A, jem rejti TikTokit. Falim derit shumë. Po, të vlerësoj. Falim derit shumë. Mrejti. Po. Jo për gzaj, jo për gzaj për... Ka mreta, ka princa, ti e halo me klinca. Ja, ja. Po, ka gzaj be, vëllë. Kush është? A? Kush është? Kush është? Po shka? A, për leni tash me prezentu? Pungla. Po, sa me të mirë se erdhe? Mirë se gjeta, falim derit për ftesën, pika por, falim derit shumë. Jo për gzaj për emisionin, besej që komu konë një emisioni mirë. Ja, jo për gzaj, thot vish më safiri. Edhe këti, edhe këti. E qush me thamë? Jo për gzaj. E përgëzaj vetën për emisionin. Po, e përgëzaj vetën edhe ju. Jena pjesë e emisionit. Po, qashto. Si unë tash mi thonjë, jo përgëzaj vetën për emisionin. Po, okej, qashto. Inshallah suksese. Kumë pauzu një kose, kumë pauzu dhe punë të mija dhe... Ka shpia, do dru tash dimni. Po, do dru dimnit, nej pastor, nej... Me i pështu. A dhe pastor, ma? Po, edhe kumë desh... Mësë ja paske blej lopën ti? Ja, jo. Ja, në kumë shqit, ma herët kumë shqit. A ki shqit? Tash po blej, po... Po dhe? A ja ki blej? Ja. Pastor më në shëmune. Kan? Pastor më nda, pa thu pastor më kumë bo? Po jo, halos kumë bo. A, okej. Oshtë kumë pauzu një kose, kumë pauzu dhe punë edhe kumë desh me mojt një fomë të paqët. Kuptan? Ta shalau mas një vjetë, u më njohin pej Ismalovit e pej Ismahovit. Normal, se i ekspert. Më respektojnë halau. To nuk i marë mushtim me kërkan me bëtë debat me kërkan, i marë me dhonë analizën. Tome, ekspert. Qëfar fome ki pos pak ma herët i dhe me thonë tash të e ki majtë fomen e pos, dhe i stash. Tof, dhe vërtet. Para se i fome, qëfar fome ki pos? Para cëllës fome? Para cëllës fome? Që po thu e ku majtë dhe i stash të i kom dash me majtë pak. Po, fome pak, mos po përzisit i kosh. Kam zdo fjalli e kajnë, me mërë. Po me dit qëfar fome ki pos ma herët. Fome pak që edhe sëtë mas një vjetë më respektojnë. Sa se donë televizion, sa e konë televizion. Po? Qëfar fome ki pos? Qëfare, hajtë si pas ti? A këdo me thonë kjo konë fome pistë ki pos. Cëla, cëla. Sa ki pa uzu ki majtë fome pastë, edhe tashtë i apet për do me pos fome pistë. Ja, që shtopi vjetë, jo, që shpetë vjetë. O zëtni, a jetu ku tusha po thama jo. O zëtni, o zëtni. Ja, ta ku pauzu, ku majtë fome në pashtë, që ka pos dhe me këtu, e karu, që ka vlishë. E këmru që atonë nuk i... Tani Sameti po rikuperon fame. Sa fome gjithë? Së du. Po e rikuperon fame. Të njëtë e njëtë e njëtë. Ani, u kryjë. O në thash halo, më respektoj njerëzit pej Ismalovit edhe Ismahomit, vitit kalun. Më respektoj në edhe bëjmë foto me mua dhe s'kum deshë së kur diko shmisht një hundë gjëtë konë. Jo, ti ja i që i kështi hundë gjëtë konë, se të kom pas disa... A ku? Të qita në tine dhe mua, me... Ku? Dardë, sa televizionet ka të... Merand, kur të falir dore që me thonë që kjo që kjo? Sa e konë? Pse po thu pra që më konë kërkonisht? Po, në mësaferum kanë të... Pse po thu që më konë seriola postit ma homa? Seriola, asu në së më konë seriola. Po të po thu postit ma homa? Së më konë kërkonisht, apo du së më konë kërkonisht? Ti kërë asu në gjithë konë. O, Kres, dhe o Kres i ka ikë tupin në Kalabëq, dhe që tina. Se kjo kamero, shumë dy emisionë e trejtën së dvjen hitë, së dhe emirohet këtë. E ti pëse e rëdhë më shtu? Ok, për shka e ma ekspert? Ja, ver. Ona? Ti deshtu mje, kësi njëri deshtu mje. Okay, Dardë, e kuptum, për shka e ma ekspert? Ka o thëtë, si jemi se morë për debote e këni... Për jo dhe se me ty, o zde, zde as debate, po, pa thash jam beshi i rej minë za të përte. Qfar bishti me jetë? Qashto? Qfar bishti me zëtë njëte? E di që po dhe vëmë me bo, po... Bishti qanit? Staja punësin. Bishti qanit? Staja punësin. Që citash, pa ofendime. Për shka e ekspert? E ke ka qketën dhe... Ej, për shka e... Ani, ka dole, tash, ka dole, si kina më mësu. Jo, jo, po qështo, apo fullu me rana shka. Po, me ranë, dartë. Rani kibe ti. Vële në një morë në misjet të ti, si morë asë me bo fjolla, asë morë e. Por farë emisioni be ti. Po, dartë. Por mështi me mu. Ose po dalë. Dartë. Por mështi me mu. E kërë dvjesh mështi me mu shtyve. Dartë, jo, ullo. Shtu me thonë dikosh që i morë për... Ullo. A, dajde, se ki menë me morë dhe mendje. Dartë.